Në vazhdim do lidhemi në lidhje të drejtë për drejtë telefonike me gazetarin e Klan Kosovës, Shkodranga Iraku, i cili po e përcjell për sa afër mi vizitën e Jahjagës në Jordani. Shkodranga Iraku po qëndron në këto momente në Aman, në kryeqendrën e Jordanisë. Përshëndetje, Shkodran. Përshëndetje, kushtrën edhe të juve. Lajmi u dha se zonja Jahjaga është takuar me liderët shteteve të ndryshme ku ka kërkuar njohjen e Kosovës, një takim të veçantë ka zhvilluar edhe me mbretin Abdullah të Jordanisë. Cila është agjenda dhe çfarë po ndodh atje? Po, nisim me këtë të fundit, fa dhe e haga para pak minuta që ka përfunduar takimin tashmë të cilin e kështë e përdoja më përpara me mbretin e Jordanisë, me cilin ka diskutuar për shumë qështje, por veçanërisht për bashkëpunimin dhe si që ka thënë aja për të përcaktuar edhe me tutje agjendën e përbashkët që kanë këto dy vende për bashkëpunim, sidomos në fushën e ekonomisë, por edhe në fushat e tjera. Me mbretin, fakt të këti vendi, Jahjaga ka thënë se ka diskutuar edhe për çështje të tjera të tregtisë edhe të shkëmbimit të bizneseve të ndryshme, duke potencuar se Kosova është një vend shumë interesant dhe vend me shumë mundësi të mëdha për të gjithë investitorët, edhe nga vendet këtu të Afrikës Veriore dhe të lindjes së mesme apo lindjes së afërt këtu nga vendi ku po mbahet edhe ky summit apo forum ekonomik botëror. Ndërkohë që para se të takohej në këtë takim bilateral me mbretin Abdullah ibn Al Hussein, Jahjaga është takuar edhe me drejtuesit, me kryeministin e Marokut dhe kryetarin e kuvendit, me të cilën ka diskutuar dhe tha se pas takimit pra Nathaneve se ju ka thënë atyne se Kosova duhet të njëhet tashmë nga shteti i Marokos. Jahjaga tha se nuk ka marrë ende një përgjigje të prerë për ndonjë kontinent zyrtar për njëje, por ka thënë se është proces si për një gjë e tillë dhe se edhe përfaqësuesit e vendeve tjera të kësaj anë, pra të Azisë dhe të Afrikës, i kanë thënë asaj se nuk kanë pasur deri më tani informacione të sakta për Kosovën dhe tek kur u ka sqaruar ajo propozicionin e Kosovës dhe për të arritur e vendet, atëherë kanë ndryshuar qendrimi i tyre. Por Shkodran, a është diskutuar edhe për konkrete? Shkodran, është diskutuar edhe për ekstremizmin fetar në takimin që ka zhvilluar me liderët e këtyre vendeve arabe? Në fakt, deri me tani ende nuk është diskutuar në detaje, për shkak se agenda e sotme ka qenë kryesisht për njohje e zonjës Jahjaga dhe për aspekte ekonomike. Ndërkohë që nesër, pra dukun pas mesdite këtu në Aman, Jahjaga do të jetë pjesë e një simpoziumi ku do të flasë gjëra gjatë për terrorizmin dhe ekstremizmin, ku do të jetë paneliste me shumë profesorë tjerë të vendeve të botës këtu, cilat po marrin pjesë pra në Aman. Pra Jahjaga do të ketë një fjalim, edhe më pas do të ketë edhe debat me pjesëmarrës të tjerë për çështjen e ekstremizmit dhe terrorizmit. Shkodran, kërit krejt një pyetje edhe për pjesën e fundit. Kush po merr pjesë nga liderët e Evropës ose të rajonit në këtë summit? Në fakt, ajo që desha me thënë është se nëse Jahjaga do të ketë një takim edhe me ish-kryeministin e Britanisë madhe Gordon Brown, i cili po ashtu po merr pjesë këtu dhe do të ketë edhe një fjalë rasti për të folur, ndërkohë që gjatë ditës fjalime kanë mbajtur dhe me deklarato jo kanë drejtuar pjesëmarrësve edhe zyrtarë tjerë pa të njohur tashmë edhe për publikun kosovar për shkak të rrethanave dhe zhvillimeve që kanë në vendet e tyre. Ka qenë ish presidenti i Izraelit Shimon Peres, ai i cili ka folur, pastaj ka qenë edhe presidenti i Palestinës Mahmud Abbas dhe zyrtarë tjerë nga Egjipti dhe vendet tjera të botës. Pa, është një nivel i jashtëzakonshëm këtu i profesorëve të lartë të shteteve të botës, por njëkohësisht duhet të them se edhe masat e sigurisë për ta ruajtur këtë ngjarje të madhe të pasinueshme janë të jashtëzakonshme shumë të mëdha. Pra, gjithandaj këtu pranë detit të vdekur ka forca të shumta, mbas edhe për shkak se shteti i Jordanisë është afër apo kufizohet me vende të cilat tashmë vetëm janë në konflikt apo në luftë. Ndërkohë që pra nesër do të ketë një agjendë shumë të ngjeshur të zonjës Jahjaga, e cila po siç e thash edhe një herë, do të ketë një fjalë rasti edhe më pas do të mbaj edhe do të përgjigjet edhe pyetjeve të mundshme dhe diskutime nga panelistët e tjerë për çështjen e terrorizmit. Shkodran, faleminderit shumë për këto informacione që na solle këtu drejt për drejt në Infomagazin. Gjithsesi, edhe në vend të sigurt.